Vjen qëndron vetëm Julian Deda. Ver Blin Bajko, hajde Blini. Pasa që të thella këto pun. Hajde Blini, sepse do bëjmë diçka e cila është surprizë. Akoma do të thella këto pun. Nuk ka muza, nuk ka muza. Jo, jo, Erblin. Erblin, ti nga roli jetës, ti nga roli jetës. Kemi diçka tjetër? Atëherë. A e kurios me ditë kush është muzaj? Jo, jo, pritë, do e themi në fund kush është muzaj, në fund të apartamentit. Me dëgjoni me mendje, lutem dua përqendrim maksimal, sepse dhe dy aktorët nuk e din fare po fare çfarë do ndodhi tani. Ju betohen për të, është surprizë nga produksioni. Zgjidhni tre persona nga publiku secili për ju, shpejt. Shpejt ju lutem. Nuk do të ndodhi asnjë gjë. Jo, jo, publiku nuk do të ndodhi. Fillon kështu. Nuk do të ndodhi asnjë gjë e keqe, është realisht. Nuk do të kish përdoreni. Do zgjidh tre që do jenë me mua. Po që do jenë me ty, skuadër me ty. Meri vetë. Jeni çik mbi mosh. Jo, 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 jo. Ha meri shpejt tani, meri tre personazhe. Hajde, hajde, mos bësh. Okej. Kush do vi me mua? Ama kush do vi me mua? Un po e zgjedh kështu nga lart. Hajde, ngjitur me mua. Po ku shkon ma të ngjyrë ma vi, o djallë? Hajde! Hajde, hajde! Hajde, se do të veshim me blu dhe ty, bë, hajde! Edhe ti! Ti! Po tjetë, kush do të vi me mu? Po, po! Hajde, hajde! Hajde, mo ti! Ma vi edhe ti! Hajde! Kush do ndonjë gocë të vite una? Ullo, mos i le... Mos i le skuadrën të vërda! Si jeni? Unë jam e blinë! Prit, nduhen edhe dy veta, hajde! Hajde ti! Hajde ti, hajde. Oke, unë e bona ekipin të. Qikur zdo kjo, kotë farë. Atere, i zdojdhëm, mirë. Përse, kam edhe një, edhe një. Ha, më, Juri, shko, mere për dore, që shtije, për ka që edukuar ti, ha? Hajde me teta ti! Mere një teta, mere, hajde, një duar të kide për teta, ha? Hajde, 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 shko me teta, ha? Si ke treku njëzve që je këtu, ha? Mere një, ha? Hajt, mos të mbasim ko, teta nuk ka asi gjë të keqë, teta nuk do ndodhe asi gjë. Të bëjt gjë të shësijet, të që... Merë një nga qunat, merë një nga qunat e rrështit parë. Hajt, moj, hajt, hajt. Hajt, një duar të rëkjit i erdi, një gosë, një tani, me vizionin me mëndë, nuk ka asi gjë të keqë. Erdin, merë një karige dhe vendose në qëndër të skenës. Hajt, motër, lajde. A, tere, me vizionin me mëndë që të ndodhe. Më digjoni që ndodhi. Keni se cili ka tre antar skuadre. Ju jeni njërës të cilët bëni për qeshur, jeni aktor komik. Qesharak. Tani, jo, si një qesharak, po jeni aktor komik. Tani, qëllimi juaj është që për që të fitonit, që tjerë blind fitosh, duhet që tre ata që ka Juli në skuadr, ti bësh ti për qeshur. Por, ata nuk duhet të qeshin nëse duhet të ndimojnë Julin, duhet të bëjnë qmonë që të mos qeshin. Dakor, vjen djali si qesh. Vjen djali ulën te karigja. Uru djali, okay. Djali me këmishë. Kemi gjallë këtyre? Jo, ti shajtë si qesh. Ja, nuk ka. Jo, nuk e jua. Atëre vjen djali me këmishë. Okej, kuptuan? Ai se po shaka. Djali me këmishë ulet aty. Uru djali me këmishë i skuadrës së Julit. Ulet te karigja. Erblin. Po. Ke 30 sekonda kohë që ai të qesh. Ta bësh për qeshur. Dakor? Ej. Falë, do të themi gjë? Jo, ikik largo. Mendoj gjë tjetër. Largo, zduhet të qeshës djali që e të umbasë të lini zduhet qeshës. Hajde. Një. Dute, oke, fillojmë. Fillojmë. Kemi fillu. Oke, jemi dakord. Jemi dakord. Po e fillojmë e këtë gjonë në gjithë. Të po si idiot, më vërë. Që ti po e këtë dhionë? Baci, boci, babon. Kërë qiki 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 da Baci baci bambo Kërë qiki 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 da Qeshi, e bonë një për qeshi Ajo në kësë këndë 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 Ajo në kësë këndë Kuna në këndë Erblin të shtove, 1-0 për Julin 1-0 për Julin Mirë, vjen gjalli me pantalona të reqerekse Nga skuadra Erblinit, ullet të shojmë Hajde, ullu djali. Qëllimi jytë është të mos qeshës që të ndimosh Erblinin. Gati, Julian Deda, 1-2-3 në aksion. Stop, ka i problem, po s'qeshe me mu, do përdo si e normal. Mos qeshë. Falë, po s'qeshe ja quhet? E po ti se qove dhe në fundë, da bëjnë e. E mos bërë një këshut është. Maje! Maje!
të shej. Jemi një me një, s'ka qesur gjalli, barazim. Kalojmë, kalojmë tek. Te që bërë unë me këtë curë, mos e bëjmë me dy gota se të bërë. Nuk lejohen me gota. Hajde, duhet tani kujdes, kjo ishte gjua trupore, duhet përdorin diçka tjetër, jo të njëjta gjëra, dakord? Okay. Urim zonjën, atë e cila kishtë ardhë nga plazhe që tha Juli. Nga plazhe. Hajde, kujdes, nuk duhet të qeshësh, bërë qmo si të rezistosh, Juli të fitoj. Je berblin. Bësi idiot më. Bësi ato macet, e ke parasysh ato macet që më... E da, 2-1, 2-1 për Juli nuk ka qeshur. Hajde, djali vogël. Ky ka fytyra duke qesh fans i Julit. Ky ka vërtet shtite. Shifi qik mu. Shiko qërë, qërë, shifi qik mu. Mos më bëj pordë mu së gjithë dhe këtë. Okej, se do t'japë ca patatina. Numëroni sekundat ju lutem. Hape dorë. Një gjotë i djali. Qysh ka që vogël edhe s'qesh, vla? Imaginoti kur të rritësh. Okej, nuk qeshë shkjo. 2 me 2, s'qesh jatë gjalli. Kalon të konkurenti i tret. Hajde gota me pantalona blu. Ku janë blu më nërti të urin? Janë gurkal. Na? Urdoni, se se dëgjua. Foli, diku shëtje? Gëzuar, ditin e. Okej, je gati. Në në e rrisë që? Nga? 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 Ku qeshi ma qa? Vë? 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 E ka më përsa? Desha dole, desha dole, Erblin, po gjitha të kjo edhe mund të quen që qeshi pa hajtët. Shohim konkurenten e tret. Konkurenten e tret. Lale, kur pagun bile... Dëgjo, me ty do përdor metodën e konkurentit parë. Po nuk qeshe. E mban mend që i bërë atitun? Nuk e mba... Foli kjo, lejote? No, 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 no. Qa ti të regojnë e kësaj? Mo, qa mu të brezi e një këshu ju? Që së qeshni? Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ska gjë, jeni në mështë. Publiku ishte fantastik, nuk i bërë. Bravo, bravo, bravo. Elan Barazim, 0-0 do një rezultatim. Ikën, publicitet, rikthehemi pas pak.